doesn't seem indifferent. Ekspertët gjohësor përkohen se alani, asaj është shumë se I esir. Kepo është dërmet I gjendis dhe akshami. Allah I më dhërua sot, në dërsa Zotin të në më dhëraje dhe lëvdëraje në mbremje dhe në mëngjes. Allahu I më dhërua gjithashtu thot, dhe lartëso me falenderim Zotin të në, para se të dalë djeli dhe para se të përëndoj. Taha 130. Ekspertët gjohësor pohojnë se ashinjën do më thonë koha drej drejkës dhe në akshami. Agora eu não sei o que. Tira as crônias de aqui, ó. Tira as crônias de aqui, ó. O que as crônias? Rá. Deu de me situar. Não deixe me falar rá? Rá. Ah, bravo. Tchau, as crônias. Rá. Que te traz? Rá. Onde é rá? Rá. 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 Bravo, tu. É mir. Antes que as crônias eu tenho só a mir. Estás aqui que eu tirar, não é? Olha, não me dá aqui, ó. Shumë njërë. Ma që e këmë? Unë kështu fletë, në realizova një liber, edhe fletë apak, më ka ka këtja. Po më rëshkërën e të e të lecëa. O ba, asë ma njërë me fletë, a me lecë Kur'an? Ma mirë është... Kur'an është ma mirë me lecëu. Po ti ka për Kur'anin e lecëa? Mirë e ki. Mirë, pra, mërë të I lecëj shkronjët, unë për marë abdest edhe për vi për lecëj me bashkë, a u bo? Okej. Gotë, prejtë më atje. Okej, që. Qale rabbi bima an'amte alayya fa'lan akuna zahiran lil mujrimin. Baba, show us green. Ha. Amsoma? Mashallah. Bravo, Tkoft. Bravo, tash të kemë bërë shumë djali mirë. Kemë mësu pej Kur'anin, inshallah. Inshallah. Shumë mirë. Hajde tash vazhdojmë mësu atë. Vazhdojmë mësu më në për lecëzën. Hajde, nisja, lecëzën, diçka tjetër.